Përshëndetje, sot do të përgatisim brumin për tre hana. Në rastin tonë, do të përgatisim tre hana me kosë, ndryshën nga ato të tjera që janë me perime ose të ëmbla. Na duhet 1 kg miell, 1 kavanoz kosë, i cili ka ndenjur 2 ose 3 ditë që të jetë pak i tharët, kryp dhe asnjë gjë tjetër. Le të vazhdojmë. Tek mielli do të shtojmë kostin dhe krypën. Filloj me punoj me duar derisa të formohet brumi. Shohim që brumi është gati, pra kemi arritur të formojmë brumin duke e punuar një brum të fortë, jo shumë të hollë, sepse në këtë mënyrë ne pastaj do ta mbulojmë dhe do ta lëmë të qëndrojë për 2-3 ditë derisa të fermentohet mirë dhe të thartohet ashtu siç duhet për të përgatitur tre hanan me kosë. Pasi të kalojë procesi i fermentimit, do ta coptojmë brumin në topa të vegjël dhe do ta lëmë sërish të thahet. Dhe kështu shkon gati një javë derisa të arrijmë të formojmë ato thërrime të vogla të tre hanas. Pas që kemi ndarë tre hanas në topa, brumin e tre hanas, e kemi shkërmoqur me duar edhe tani i kalojmë në shosh hap pas hapi derisa të na formohen kokrizat e vogla në fundin e tepsis tonë. Kështu si qësh, pastaj do t'a lëmë të thahet për 2-3 ditë të tjera në një vënd të thatë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.